janë të shumë të ngjarje të tronditse, në kufitet pabesueshmes. Shqiptarët i provuan gjatë 50 viteve, i përjetuan familjarët e tyre, edhe shoqëria që lëviste në pushtetin e frikës. Ai që i tregon ka provuar prangat dhe qelit e akullta, është shkrimtari Visargjiti, Ferri Çar, kështu titullohet një nga librat e di, dëgjojeni. Sherif Merdani i qonë të dëmës në burg, vëllan fosht, përgji, po ne e kemi këngëtar, më të mirin e muzikës let, i famshëm, Sherif Merdani, i dënuar pas festivalit 11, edhe festivalin e dënuan, se u këndua si në Europë, e harroveç biografike i pandehur, të bëm dhe arsimtar ty, të lejuam dhe të këndosh, e ti na tundje gjuri në skenë. Keni qenë të pasur, tregtar, nënën ja burgosën në fillim, kërkonin floririn, ku e keni fshehur, konfiskonin gjithçka, qihnin, mor dhe gramofon, djepa, shpirtra. Sherifi i vogël merrte vllahën e porsalindur në krah, të mbështjellë me batanie, dhe ja jepte policit te porta e rënd, e ky ikte, zdihej se ku, ja çonte në qeli sëmës që t'jepte gji, të pinte qumshtin e athët nga ankthet, kështu çdo ditë. Dëgjonte të tjarat e bebes dhe priste t'ja ktheni. Ishte vllai i vogël fare, së brendshmi ndjente njësinë dezulli dhe syti rrëmbusheshin me lot. A i këndon dhe bukur, ngo pej me dhembja i zë si me shi, nisën kritika, tritmet shturua, sax, jazz, të ndalohet, plenumi 4, vetën beri e shau, Evrope përdar, që këndoj a i me biografit keqe, Sherif Merdani, duart e tua, lidhjani, e zbritëm nga autobuzit të kësa shkonte në punë, largë, dhe i hodhëm prangat një dy civil të rinjë si personajet e kafkës. Ke dëgjuar këngë të huaja në televizionin italian, ke kënduar shqata, ke përhapur idet e tyre. Në burgun e spaqit vrau veten, kështu thanë, në fakt ranë në për zgafellat e minierës. U thyen shkall të lagura dhe të brejtura prej rëshekve me ujën acide dhe ndërsa binte në humnerën në ngusht të ferrit, dhe zhoti që marteli i ti me gjithë kolonën metalike ngecën shkëmbive, nga që ajo ka ca këmë ka si kthetra, dhe me të ndëvarur a fare pran kokës së përgjakur të njeriu, e qua në spital pandjenja dhe në pas në burgun e Burelit. Të flasim pak për revolt në burgun e Qabarit. Një qerekore para pushkatimit, të dy të rinjë, moshatarë me ta jam, nuk flas dot, smëllon lotët, i morën nga qelia natën, të lidhur, dhe zdihet ku i quan, ku i vran, proces verbali ishtë nënshkruar nga 6 veta, përbërje komisionit caktuar për zbatimin e vendimit gjukatës lartë, me 60 karikator Kalashnikovi, në ndrejimin e shefit policisë rrethit, skeda, në dorë e ajo më dridhej, Sokol Sokoli, i Birizefit, datindja 1952, nga fshati Gërni i rrethit Tropoj, i dënuar me vdekje, pushkatim, Tom Ndoja, i Birikoles, i datindjes 52, lindur e banues në Klogjen të rrethit Shkodër, i dënuar me vdekje, me pushkatim. Mbi dokument janë shënuar me dorë rënkimet e fundit të të dy të dënuarve pas mesnatës së 9 qershorit, para skuadrës pushkatimit. Po kush i ka shkrua? Pushkatarët? Ja, para pushkatimit të dënuarit Sokol Sokoli ju komunikua se nuk i fale jeta, dhe në fjalën e fundit a i tha, mos më vrisni mbrapa, gropën e hap vet, nuk i kam bëa gjë kujt. I dënuarit Tom Ndoja në fjalën e fundit tha, të rroj drejtësia. Në fund firma, 30 reshta, një faqe gjithsej, shkresa që urdhon të ekzekutimin e Sokol Sokolit dhe Tom Ndojës, në nënshkruar nga Ministri Hekuranisaj, 8 qershor 1984, Natan kishte një shënim e pabesueshme të drejtorit drejtorisë së zbatim vendimeve penale. Me porosit shokut ministër, dy dënuarve i do të pushkatohen, sytë tyre të jepen Ministrisë Shëndetësisë për punë shkencore. Çfarë e lexova prap, tmerr, ura duart mi ballë si për të mbrojtur sytë nga një shkulje mizore. Ekzekutimi ishte bërë më 9 qershor ora 24, pa tokë pushkatim. E kanë kryer dy persona, cilët janë? Po ja, nga ata, të gjithë, dhe pastaj u kanë zjerë sy, si me bajonet, horror, dhe ja kanë quar ministrit sy, ku, ja kanë lënë bitryez, po aji, a ka trokitur në zyrën e nverit për t'ja tregua, shikon të diktatori, vërtet ja dhanë ministrisë shëndetsis për punë shkencore, kriminale, thuaj, ministrit e vdekjes, apo kanë dashur e tinën andoj nervë që t'ja vendosnin syve të ngrirë të diktatori, po si, me qmija, po ku mundin këta, apo e kanë provuar njëherë, dhe zgjodhën sy të guximshëm nga të maleve, po në ata sy të vdekur ka qenë revolta, pushkatimi, mos kanë dashur t'i shohin, t'i kalonin ndo një mikrofilm, ati zhduknin fare, po më dhimnin sy, e që nuk kanë bërë këta, kanë prerë këmbe krahënë për tortura, me sharë, kanë shkullur thonjë, dhëmë të brëndshme, të ropulliti kanë derdhë, kanë buluar njerëz të gjallë me kokën për jashtë ambito.
Fol i kanë ulërir, u kanë prerë gjuhën për të mos folur kur, edhe u pas kanë shkullur sytë të vrarëve, jo, u kanë shkullur para pushkatimit. Çfar kërkon? Cilat janë fjalët e tua të fundit? E pyetën Trifon Xhagjikën pasi i dha ndënimin kapital me pushkatim. Do doja një top, thaj, jam artiljer. Këti bia Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë. Edhe Visar Zhiti vion rrëfimin tronditës. E diti që kanë varosur një herë të gjallë kutelin, më pyeti asë, ndërsa pinim kafe, shkjeva sy, por mendova se mos ke fjala për ndonjë metaforë. Si do qoftë, jo ka qegër, si klitha. E kanë varosur vërtet, ishte i dënuar në kënet në gloqishtit. Duhet këtë kjo në vitit 28-29. Po, e dia, kisha pasur njerës të mit atje, edhe ma kesen bungo rëfem për një shkrimtar të burgosur kje të retë polici dhe e pyet. Shpun bëjet im pa, shkruaja libra i përgjigjet i burgosur. Ashtu u lërim polici, pse Lenini jeti, vetë ma i shkruan dhe libra, dhe e godet në kohë. I trushkuteli nuk lëvizi, asu më njanua, i plasi gjaku. Dhe gjotani, është e të mërshme, e dëshmon Hamzatusha nga Elbasani, është gjallë, e ka parë me sytë e vetë, ka qenë dhe partizan dhe e burgosën, por ishkon të fjallat e komandanti burgu, Tasi Marko, me vëllan lartë në biro. O ky, o njëri nga kapterët, me urdhërt komandantit, zdihejt cilit komandant. A i ju shkrep vetë, se dëshirat e një kapterit gjindosur ishin barabar me ato të shtetit. Thret praj kapteri, këtë jasjelin aty, me njëherë atë shkrimtarit. Të burgosurit punonin si Robert për tharjen e asaj kënete. Kënete e ferit, si që të ti. Shpejt hapni një grop, aty në lumë, e duat të thellë, bërtiste kapteri me zë komandant. Hëm, baruat, shpejt të dënuan, se, ja, këtë shkrimtarin, hidhen i brenda, lakuri, dhe i vërsulen mitrushkutelit. Supa që ishin, roja, të dënuar në shërbim të komandës. Ja shkunin robat dhe ai i hutuar, ri në këmbë, drejt, si një krisht. Hidheni, në grot, bulojeni shkrimtari. Dëgjohet britme e kapterit sinjal. Lopatat hedhin balt mbi të. Është kënet. Sa vetë kishin buluar ashtu pas punës, në lurbë. Kjo është makabre, e papërballueshme. Edhe ta dëgjosh. Po, dëgjo vazhdimin. Hamzaj i qaset bashkëqytetari i tij i burgosur, edhe ky, Tahir Çiftja, i përgjërohet që ti thot komandantit, ti lejoj që ta hapin varu. E çfarë ishte ai? Krim, ata, thuaj aman, tur, thuaj, ta shohi ma ka vdekur apo jo. Komandanti turfulloi, ç'është kjo, hapeni gropën, dhe ashtu bën, e zbuluan. Nxjerrin atë grumbull balte që pak më parë kishte qenë mish dhe kocka, gjë e gjallë, i burgosur, njeri, mitrushkuteli, regëtinte ende, ishte publikimi ma popikal. Faleminderit.